Nëse ishte, gëndi më falë, mundet të lutem? Po. Nëse nuk është fix kjo shifër, kjo tregon trendin. Dhe lajmi i vërtet i trishtuar sot është pikërisht ky. Do me thënë, në qofë se në një sondazh, po ta lexoj pra ai që ka bërë në mënyrë empirike, të themi. Është kjo përqindje, 1/3 e shqiptarëve do marrveshje, vetëm marrveshje, atë lajmi i keq është ky. Po tani kësaj s'kemi çfarë ndodh me parlamentin e të tjerat janë gjëra që ndrejtin. Që mbeden. Ky është problemi. Një sistem, siç po stoni pak në opinion pikë ala, mund të përmbyset edhe brenda natës. Po si u bë? Një mendësi, jo. Komunistët e vjetër dhe mendësia komuniste neosovjetike vazhdon të jetë sot këtu ku kërkon pushtet. Nuk ka neosovjetizëm. Neosovjetikët e rinj. Sovjetikët e rinj. Dëgjoj se mund të mësosh ndonjë. Sovjetikët e rinj. Që kërkojnë një shtet lëndzevesh edhe ti, më ju nxjerr vetë. Jo, nuk nxjerr. Është leksione. Sovjetikët e rinj që e kërkojnë pushtetin kundër të bukurës dhe kundër votës janë të destinuar të bien. Atë edhe një herë sondazhi i bër në Facebook. A duhet të ketë marrëveshje mes majorancës dhe opozitës apo secila palë qëndron pozicionet e veta? 4000 votues, 29% marrëveshje, 71% pozicionet e veta. Më nxirr pak atë të aviacionit. Më herë më spodër bujtarën, mbasi u falenderoi 6 ftuarit, po falenderojnë distancë tani dhe 2 ftuarit e tjerë.